Sot është, besoj unë, ajo që duhet vinë evidencë. Përtej individëve, është një masë shumë e madhe njerëzish që duan t'i japin lamtumirë. Janë njerëz që kanë luftuar me të. Janë njerëz pak në brezit tim që u rritën Parti Socialiste dhe me të. Dhe natyrisht, besoj unë që shprehja e mirënjohjes sot është gjëja e duhur për të bërë. Dua të sjell vëmendje faktin që Fatos Nano i dha mundësi të gjithëve. Gjithëve, pa përjashtim. Edhe atyre që ishin në rrënojat e Partisë Punës, e dolëm prej saj, edhe gjithë tjerëve që u bashkuan Partisë Socialiste më pas, pa i mohuar kërkujt mundësinë për të rritur, për të punuar, për të zhvilluar dhe natyrisht edhe për të bërë karrierë brenda Partisë Socialiste të Shqipërisë. Ju dha lirinë e mundshme që të bëheshin njerëz më të mirë. E të bënin edhe një parti më të mirë se sa ajo që trashëguan. Faleminderit. Faleminderit.